Kjo është shumë e drejtë. Jo vetëm kjo nismë, por janë edhe nisma të tjera paralele, por zoti Dervishej, a justifikohen çmimet e të bërit turizëm në Shqipëri? Dua të them, nëse shkon në Sarandë, në Korrik apo në Gusht, nuk gjen një dhomë pa 100 euro nata për shemb. Atëherë, turizmi është një sistem ekonomik kompleks, të cilën ne po e mësojmë ose këtë kompleksitet po e mësojmë tani vonë, pavarësisht se duhet të thënë ose për mua duhet të rithekësu që bëhet fjalë në zhvillimin e turizmit në Shqipëri dhe nëse mund ta quajmë të ekonomisë të rregullt, janë 33 vite dhe nuk janë pak. Një destinacion turistik në varësi të ofertës kërkesës mund të ketë pikërisht atë rritjen e çmimeve, por turizmi nga pikpamja e qoftë produktit turistik po qoftë atë që quhet menaxhim destinacioni turistik, dhe gjithë Shqipëria është një destinacion i madh me disa destinacione që mund t'i quajmë edhe rajonale, edhe më individuale, siç mund të jetë një fshat apo edhe një qytet, ka nevojë për ifar harmonizimit për të krijuar atë balancën e duhur nëse vjen puna për të rritur kontributin e turizmit në ekonomi, edhe në shoqëri. Pra, domethënë edhe fitimet ekonomike të turizmit duhet të shpërndahen një efekt zinxhir, siç kemi furnizimin me produkte lokale, kemi punësimin apo edhe impakte të tjera në të gjithë zinxhirin ekonomik. Dhe tani domthonë po arrim me kuptuar domthonë që jo çdo gjë, pra nëse në sidomos edhe artikuj të publikuar në media ndërkombëtare kanë përmendur çmimet e lira në Shqipëri. Faktikisht nëse i bëhet marketing edhe një zone të caktuar, kuptohet që domthonë turma, nëse mund ta quajmë ose sidomos edhe turizmi masiv, domthonë pra pa një orientim të caktuar do krijojnë mi kërkesë në një destinacion të caktuar dhe normalisht edhe çmimet po rrezikon kjo që ata kur thënë dhe kjo domthonë pra në destinacione të tjera më me eksperiencë të paktën edhe vendet fshin siç është Greqia në territore të caktuar nëse do shohim në vite kanë pas histori të tilla. Pra kemi rritje çmimesh një periudhë, atëherë domthonë kemi një largim të klientelës një periudhë tjetër, në momentin që domthonë një destinacion e sheh se domthonë nuk ka fluks siç duhet, fillon edhe ul çmimet dhe domthonë krijohen ciklike. Pra, domthonë, nëse ne duam të flasim për turizmin si një ekonomi, domthonë, në interes publik, atëherë vlen që nëse ne quajmë politikat, masat, analizat dhe parashikimet duhet të bëhen ashtu siç ndodh në vendet e zhvilluara, domthonë, që janë pak më të sofistikuara dhe domthonë analizat duhet të jenë më të thella për të gjetë pastaj edhe ato ekuilibrat. Pra, domthonë këto domthonë promovimet, nëse ti sheh median dhe domthonë Ksamili është Maldive dhe lumi i Sholës është Tajland. Domthonë pra aty kemi domthonë dhe paradoksin ndodh pastaj edhe me fluksin edhe vizitorëve vëmës, që në një 15 ditësh ose në një gjysmë muaji siç mund të jetë domthonë fillimi i gushtit ose gushti, domthonë kemi presionin e të gjithëve për një destinacion të caktuar. Çfarë do të thotë, ndoshta vetëm krejt shkurt domthonë me instrumentet e menaxhimit të destinacioneve turistike, nëse ti arrin të krijosh një komunikim dhe një informacion paraprak. Pra këto janë edhe strategjitë e marketingut të lidhen edhe me destinacion të madh, por edhe me destinacione të caktuara për të orientuar njerëzit në shpërndarjen e tyre më të drejtë edhe gjatë sezonit, edhe gjatë gjithë vitit që të mos kemi ato përqendrime, ato mi ngarkesa, të paktën ai që tenton dhe vazhdon të tentojë të shkojë në një vend ku e merr informacionin qysh më përpara që ka çmimin e lartë apo ka domthonë ka mi popullim, domthonë atëherë të paktën ka qenë informuar paraprakisht domthonë lidhje me ato kushtet e shërbimit dhe që normalisht pastaj nuk duhet të ketë ankimime domthonë në lidhje me atë se çfarë mund të gjenë.